shumë të kësaj mbrëmje të rëndësishme. Është Aleksandër Çipa, analist, mirë se erdhe zoti Çipa. Mirë se Kam erdhe. gjithashtu zotin Artit Bido, drejtori i Arkivës së Shtetit, mirë se Përshëndetje. erdhe zoti Bido. Kam zotin Lajrit Vasili, artist, ka jetuar vitet të tëra në Greqi, mirë se erdhe zoti Faleminderit. Vasili. Kam gjithashtu zotin Arjan Çuri, analist, mapo mirë se erdhet, zoti Mirë se Çuri. gjitha. Do të kem shumë linja, por në fillim fare do të kem shumë lidhje Skype, do të kem ata që denoncuan për herë të parë nga Greqia dhe janë grek, janë përfaqësues të një partie të majtë në Greqi, ata denoncuan për herë të parë në gazetën e tyre, do të kem përfaqësues të ambasadës tonë në Greqi, do të kem lidhje me avokat Ngjelen i cili është në Korçë. Por përse pari, do të kem Giulio Ziflen, nga Berati, djali i Petrit Ziflës. Giulio, të kam në linjë? Mirëmbrëma. Giulio, mirë mbrëma. Do të të mbaj pak të premtova, sepse së pari dua të të ngushloj. Të të ngushloj në emrin tim, në emër të të ftuarve në këtë studio, News 24 dhe gjithë shqiptarve që më në ndjekin, ngushlime për humbjen e babait. Falem. E përcollët Në helin, babain, të Giulio? pasë të zime familje tuaj. Po të më të janë gjatë në tuaj. Urdhëron. E përcollët babain? Po, të shtunë. Të shtunën u bë përcjellja. E kthyet vet trupi nga Greqia, u bë varimi. Po, vetë u bëva rrimi. Unë e di që ti e ke të vështirë të flasësh, më tregove ngjarjen dhe pastaj the kam vështirë të flasësh në emision, por kam nevojë që ti të flasësh. Ti nuk je Po. dëshmitar i kësaj ngjarje, ti nuk jeton në Greqi, ti ke jetuar në Berat. Ishte ti që telefonove babai në fillim? Jo, unë kam punë në kolë me familjen ti me rreth orës 10 në gjithë, ku atë ditë. Në gjoni? Ju dëgjoj shumë mirë, Xhulia. Zë, ka punë në kolë me maman, motër dhe mbesin, se babi si zakonisti për era ditë e kosh, për punë, kalon dhe në kafet, ku vindes, të përkoshën, gjithmonë këshu vinde, dhe s'ku nuk kohë ato. Sepse nuk do përdor të kshu me së nxjerë gjera kshu, përdor të thjesht telefon, thjesht. Dhe, rreth orës 4, më shkruan besa dhe më thotë a foli me gjysi sot, se ato e kishin, e merin telefon dhe dhe i fiku, i thashë jo, sepse së më ndeli fiku. Dhe i thashë, do të nëjë që ishe kohë e keqe me shi, tui, Dhe ta është ndoshta vjen pa kuvon se i kërkem gjithmonë. Dhe ndoshta në e skartë dhe jetë në i shopë, në i magazisë atë e redonin, e shtetonin gjithë. Në gjoni? Të dëgjoj shumë mirë, Giulia. Vazhdo. Giulia, Po, është urdhra. si e morët vesh ju ngjarje, ndërkohë që babai nuk po dukej, telefoni dilte i fikur. Si e morët vesh ju? Ku e gjetët babain? Se të shpjegoj. Pastaj rreth orës 8-9 në darkë e pan që diçka s'po shkonte mirë, se ai gjithmonë dilte, para dilte, del drek, pinte kafe, shkruante ata do të kalonte mirë me shok dhe në drek gjithmonë vinte se nuk punoa sigurt. Dhe e pan që diçka si se mirë, se vati ora 9-10 dhe dolën e kërkuar familjarë. E kërkuar në gjithë anë, se gjithë e njini, Po ishte dhe po e keshe dhe gjithkundi nuk dukeshe. Pastaj vajte në politi, dhe në tonë rastin. Më falen se më këtoni, dhe fillon kërkime dhe policia, dhe në orën më shtedi fix në mëgjes, dhe mora lajmë, shkuan në besa ime, kam 15 vjetë, dhe më shkuan që gjyshi E kanë gjithë gjyshin të dheko. Kështu e mora lajnë. Pastaj, me njerë kërkuat autopsi, qëfar bët? Qëfar bërë? Shkove ti në Greqi? Jo, më shkova në Greqi. Kishin njerë, kishin kisha njerë të mija ti, por ati pasaj e merë E për e të tizër, a i që në limonën për në kërësi. Dhe në pasë të prendin e kamar trupin.
Erdi kam fa. vjen dhe ka. Kur mbora vesh për vrasësin, çfarë u shkoi në mend? Ai debati i shërshëm me këtë njerëz apo ti nuk e dieni për vrasësin, nuk e ke njohur se nuk e jetuar në Greqi? Vrasësin sot Shumë ka dhe të nëjë, se dhe dhjetë sa nuk thua që ne para prakisht, unë personë, e familjen kemë në ndorë, se s'kemë pasu kur probleme të kemë, në s'kemë rrasë në probleme të dokur, si dhe pa me ande e dorë në dhe së tonë gjithë, e një një dhe të ta vite, dhe gjithë e tonën e dorën, ne të ishë në ndorë, sa unë kur e kamar me shlakë, të rrasë në e të temë, në këtë të temë, Dhe ka vdek, se në ndoja kur për e kur, kjo gjenë në në kjo dramë për në ka kur, s'ka për në asë kur, të vjetë. Familia është këthyrë, Gjulio, janë këthyrë të gjithë dhe tani nuk do ikni më në lefkimi? Si? Familia është në Berat dhe nuk do ikni më në lefkimi? Po, tani, si që dini që ne jemi Në i dramë shkev, shkev, ku më të vizë në kanë një në tre ditë ke të pesat të kanë e së babu, që që të pakëm dhe në dëzetat, të vjenë të të afro. Gjulio, unë thash në fillim të këti emisioni variantin që kam lexuar në median greke, sepse është media greke që ka folur dhe ka thënë, baba juaj është vrarë nga njëri agimit artë, vetëm sepse është shqiptarë. Ju keni një variant tjetër nga policia? Jeni në kontakt me policinë greke? Dini diçka tjetër? Shko, dhe unë diçka konkretisht, nuk disë, dhe jo këtonë që jeni një në unë dhe thjeshtë, dora sot në emision, nga ka kur para së thjeshtë, për më shumë për e kam dalë në emision, sepse qëfar nuk është e nësë është bërë në media. Jo këshu, jo ashtu, ne e dinë si funksionë media, por që cilë ato në variante shumë në ndryshme dhe pa baza, pa fakte. Unë një gjë nuk të është vërtetuar në policia ndaj, më kupton? Kuptoj. Keni një avokat për... Në lëngë, po të qefit vetë. Kjo të është drejtë në mendimin tim. Në vend, ne jemi ju në një dhime shumë madhe, në vend të në letojnë sa të pak dhime, po vene shkojnë qëfa të dojë qefit tyre. Dhe është dhjetë sa nuk kanë shkojtë. Prandaj ne të morëm, Gjulio, që të tregosh qëfar të disë. Jo, janë zënë lokal, jo, këshu, po ashu, kjo, se duhet të të vërteta, duhet të që u aji ishe në punë të vetë, s'kishe kur me kërkenë probleme, asë një gjithë gjithë e donë, respektonin, kam vite, si që keni parë dhe vetë banorë të shërë prasën, nuk duhet të jo, shërë e këshu, këto kush të të fjarë, këto në rëndojnë, në kuptonë? Të kuptaj. Në e shtonë dhimi nga konë në mësumë. Okay. Gjulio, ju jeni në dhjeni besojt që vrasës i ka një avokat në Greqi. Familia juaj përfajsohet nga dikush në mënyrë ligjore në Greqi, po e ndishti në gjarën atje? Po, fajsohet, po nuk duhet të tasë më shumë për të gjithë. Kur të dikua e momenit, do flasë. Po, pa tjetër, pa tjetër, do flasim majsa lejon ti të flasim. Unë do doja të kisha... Po, pa ka shumë... Po, më dro? Po, më thuaj. Unë më shumë dole, si që atash, vetë më shumë kalenduar jashtë në zakoa më shumë këto lajme, që që janë thënë, si janë thënë. Sepse nuk janë si njuzi që kështë, në njuzi në bremë, unë që lezove që më azanë, prandaj kontaktove dhe së më përqiva së pak, jo qeshtë Macedonisë, në dhe shparë baba ime qeshtë politikë, asë fajit, asë gjanë në botë, baba ime shikon e punë në vetë, dhe gjithë të donë, respektonë, në s'kishe fare lidi me këtë gjera, fare. Ishte një njëri që kërkon të punë, nuk kërkon të shërë. Po, ka vitë atje, u atërkova, aty i keni parë që kanë forë banorë, se di, ajo gazetari, ajo gazetari, ajo që parë, se di, po më thasë që i kanë parë. Gjulio, unë të kërkoj ndjesë që të mora në këtë lidhje live. Doja pa tjetër të kisha një lidhje me familjen, edhepse ju më thatë që nuk e një që në Greqi, nuk dini më shumë për të treguar, nuk mund të flisni më shumë. Prandaj unë më pas do kem një lidhje përsëri me familjen. Një lidhje... Unë kam lidhje... Si, unë si eshtë më shumë dola që mos të idet, mos të spekulojnë lajmet, jo këshu, po këshu, jo zonë, jo bënë, jo përtej, po këse kënë arëndonë, po më shumë. E kanë, nuk është zënë, e kanë vrarë në rrugë, ka qënë duke esur në rrugë, kjo është varianti i familjes.
Dulio, Bon, si suat. ambasada shqiptare në Greqi të ka ofruar ndihmë, të ka telefonuar? Ambasada? Po. Jo. Mua unë bje kam folë vetë më dhe gazetare, si su tash, u shkoj ta unë muzikë, së nëzirin lajmë bje, në orën 6 për ca, një lajmë që i thoshte për ishin debatuar për qështë tjecë, ato se politike, jo, masë një njëzë. Të kuptoj, të kuptoj, të kuptoj, të kuptoj të gjithë. Njëve. Po, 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 jo, jo, pa tjetër, ti më kërkove, pasi dushim, dua të të pyes, ambasada shqiptare të ka kontaktuar? Jo. Jo, okej. Okay. Nuk kanë kontaktuar, që është një, një sekund, një së të drejta të shqiptarë në Greqi, që janë këta, kanë të kontaktuar brem, basë të kërë me ju, të ju e kanë marë nëmë. Edhe sot të një këshu, së mora vesh një sërarisë në shtetë shqiptarë, nuk e mora vesh sërarisë të e, po më thaj që po ikë një polici, edhe ataj policinë, më thanë ataj që kemë një shkuar, ataj që të drejta të shqiptarë. Okej. Okay. Ajë më morë, sot e më thanë përpusë. Qurjo, më falë që të mora në këtë lidhje drejt për drejt, ngushëllime për sëri dhe falimderit shumë që ndërërëra. Edhe juve, gazë, pasë të abilitoja. Falimderit, Julia.